Uh, interpretimi i vizatimeve, nëse kishin me thonë që një foto është sa njëmi fjalë, unë mendoj që një vizatim është më shumë se njëmi fjalë. Uh, Vizatimet të regojnë shumë se që farë ndjenë fëmija, se që farë donë të shprejë fëmija, po e vështë të këtë fëmija, dhe të këtë rriturit, po shumë në rastë të mija më psikoterapi, unë vazhdimisht të përdor uh, terapinë artë, dhe, dhe po bëtë, thuaj se kam dhjetë vite, uh, duke uh, punuar me raste, duke interpretuar vizatime. Edhe vazhdimisht, thuaj se me gjdo kë, me cilin që ndroj, qofte dhe me shëqërin time, e shot, i them, ok, bëjë që të një shpi, një pema, një njëri të bodi qka, edhe i shot pas taj përmes vizatimeve, duke e, i par vizatimet e shot se qëfar po, që po shprejnë, qëfar po dojnë të thojnë fëmijët, po edhe të rriturit me vizatimet e tëre. E, kur thoti një vijë, edhe një vijë shprejnë po, edhe një vijë shprejnë Një vit të regon se fëmija është për shumëllë nëse e bënjë spiralën e mbyllur, është i mbyllur, apo është i hapur. Një vit të regon se si e ka plapë, një vit të regon se qëfar ndrydhë fëmija në gjyrat, me të cilat vizatimi është duke dominuar.